Një ngjarje rënd, një aksident me vdekje ka ndodhur në orët e parë të mëngjesit në Tiranë. Burime zyrtare nga policia e kryeqytetit kanë bërë të ditur se një motor ka përplasur për vdekje një person të paidentifikuar në rreth rrotullimin pranë qendrës sektare Teg. Pra ky është është ajo çfarë ka ndodhur vetëm pak minuta pranë orës së parë ditës sot, me një person ka humbur jetën në afërsitë e zonës së Tegut, mbetet për të parë për të identifikuar, për të hetuar dhe për zbuluar shkaqet e këtij aksidenti. Ndërkohë, kjo është një lajm i fundit, do kemi mundësi të ta ndjekim me vijim dhe të kemi detaje të tjera lidhur me këtë ngjarje.